më mirë të jesh pak i ditur për jetën, edhe pse i varfër, se sa të kesh shumë e të jesh krejt ignorant. Lavdërimi vetvetes, unë di, është gjë e shëmtuar. Madhëria e njeriu tregohet nga të qenit e tij sa më modest e i thjesht. Frenimi i gjuhës është shpëtimi i njeriut. Shpëtimi i njeriut është në të ruajturit e gjuhës së vet. Pandehma e lig vjen nga të ndrojturit. Kushdo që të më kërkoj diçka, unë skursehem, i përgjigjem sipas kërkesës së tij, duke i fal ose duke i dhënë hua, cili do qoftë ai. Nëse është person i mirë, me atë që i jap, i ruaj nderin atij. Në qoftë se ai është person i keq, ruaj nderin tim nga përgojimet e tij. Nëse e gëzohesh me të mirat e kësaj jete, je i gënjur. Të vajturit për vizitë tek familjet e varfra dhe fatkeqe është veprim që vjen nga modestia, thjeshtësia dhe zemërgjerësia e vizitorit. Më mirë të stolisësh zemrën se sa të stolisësh lëkurën. Lajthitja, gabimi të diturit ka peshë të madhe. Peshoj njerëzit me peshat e tyre. Të lindurit është tregues i vdekjes. Lirimi i frerit të vetvetes të mundon. Pash ymerin, pas ndjes për jetë, që kishte veshur një gunë me 21 arna, disa prej lëkure e disa prej leckash. Ai që është me sy, shumë herë gabon, ndërsa i verbër i godet. Kur takon njeriu në dashur, të çelen syt nga gëzimi. Ndero baban tënd që të të nderoj ytbir. Të shprehurit e mendimeve me sinqeritet është nga cilësit më të çmuara të njeriut. Një punë e lig është shumë, ndërsa një punë e mirë është pak. Gëlltit e zemërimin që të fitosh lavdin për jetë. Atë që të bën keq dhe të mundon, turpëroje me heshtjen dhe me mos reagimin tënd ndaj tij. Të hollat e zemërziut janë gurë, do me thënë të dëmshme. Lakmia e smur njeriun. Njeriu, kur sheh vlezërit e ti, është gjithë një i gëzuar.